Një udha e rrezikshme, 100 vendet më të rrezikshme në botë. 2. Hapi që bën trupi juaj kur hyni në një zonë të rrezikshme, adrenalina që rrjedh në përgjak, kjo është përvoja e ekspozimit ndaj rrezikut. Rreziku është emocionuese, por gjithashtu pakënsohet kur jeni të përgatitur dhe të informuar. 3. Kjo video synon të ju informoj dhe të ju përgatis për më shumë se 100 vende në botë që mund të jenë gjithashtu të rrezikshme. 4. Në këto vende, rreziqet mund të vinë në forma të ndryshme, nga llojet e rrezikshme të kafshëve, kushtet e vështira të motit, sëmundjet e përhapura, konfliktet e vazhdueshme dhe më shumë. 5. Ne do të fillojmë me Amerikën e Jugut, ku shumë vende janë të njohura për kriminalitetin e lartë dhe aktivitetet e drogës. 6. Në vazhdim, do të shkojmë në Afrikën e Veriut, ku tensionet politike dhe luftrat civile kanë krijuar situata të rrezikshme. 7. Në Lindjen e Mesme, konfliktet e vazhdueshme dhe tensionet ndërkombëtare kanë krijuar vende ku siguria mund të jetë e pakuptueshme. 8. Në vende si Rusia dhe Kina, mos respektimi i të drejtave të njeriut dhe kufizimet e lirisë së fjalës mund të bëhen shqetësuese. 9. Ne do të vizitojmë gjithashtu Azinë e Jugut dhe qendrore ku varfëria, korrupsioni dhe mungesa e infrastrukturës shëndetësore mund të krijojnë sfida të mëdha. 10. Në pjesën e fundit të videos, do të shohim disa vende në Evropë, ku rreziku mund të jetë më i ulët, por ende i pranishëm. 11. Në Amerikën e Jugut, vendet si Venezuela, Kolumbia dhe Brazili janë të njohura për kriminalitetin e lartë. 12. Në Venezuela, inflacioni i lartë, mungesa e mallrave themelore dhe protestat e shpeshta mund të bëhen shqetësuese. 13. Kolumbia, në anën tjetër, ka një histori të gjatë të luftës civile dhe trafikimit të drogës që ka lënë shenja të thella në shoqëri. 14. Në Brazil, ndonëse ka zonat e veta turistike të sigurta, vrasjet dhe grabitjet janë një problem i madh, sidomos në favelas. 15. Shkojmë tani në Afrikën e Veriut, ku vende si Libia, Somalia dhe Sudan janë të njohura për konfliktet e tyre. 16. Ndërsa në Libi, rreziqet janë të shpeshta si rezultat i qëndrimit të vazhdueshëm të luftës civile. 17. Somalia, me piraterinë e saj famkeqe, është një vend ku udhëtarët duhet të jenë të kujdesshëm. 18. Në Sudan, mosmarrveshjet politike dhe etnike kanë çuar në luftëra civile dhe gjenocid. 19. Kalojmë tani në Lindjen e Mesme, ku vende si Iraku, Afganistani dhe Siria janë shpesh në lajme për konfliktet e tyre. 20. Iraku, pas viteve të luftës dhe konfliktit, është ende një vend i rrezikshëm për udhëtim. 21. Afganistani, në anën tjetër, ka një histori të gjatë konflikti dhe nuk është i sigurt për udhëtarët. 22. Siria, e cila është në luftë civile prej më shumë se një dekade, është një nga vendet më të rrezikshme në botë. 23. Shkojmë tani në Rusi dhe Kinë, ku respektimi i të drejtave të njeriut mund të jetë problem. 24. Rusia, me politikën e saj autoritare, mund të jetë e rrezikshme për ata që sfidojnë regjimin. 25. Kina, me censurën e saj të ashpër dhe mungesën e lirisë së fjalës, mund të jetë një vend i rrezikshëm për gazetarët dhe aktivistët. 26. Kalojmë tani në Azinë e Jugut dhe Qendrore, ku vende si India, Pakistan dhe Afganistani janë të njohura për probleme si varfëria, korrupsioni dhe mungesa e infrastrukturës shëndetësore. 27. India, me popullsinë e saj të madhe dhe mungesën e infrastrukturës shëndetësore, mund të jetë një sfidë për udhëtarët. 28. Pakistan, me konfliktet e vazhdueshme dhe tensionet ndërkombëtare, mund të jetë i rrezikshëm. 29. Afganistani, siç e diskutuam më parë, është një vend i rrezikshëm për shkak të konfliktit të vazhdueshëm. 30. Përfundimisht, shkojmë në Evropë, ku vende si Ukraina, Bielorusia dhe Rusia janë të njohura për probleme politike dhe sociale. 31. Ukraina, me konfliktin e saj në lindje dhe tensionet me Rusin, mund të jetë një vend i rrezikshëm. 32. Bielorusia, me regjimin e saj autoritar, mund të jetë e rrezikshme për ata që sfidojnë autoritetin. 33. Dhe së fundi, Rusia, siç e diskutuam më parë, është një vend ku të drejtat e njeriut nuk respektohen gjithmonë. 34. Këto janë vetëm disa nga vendet më të rrezikshme në botë, por kjo listë nuk është e plotë.
35, është e rëndësishme të theksojmë se kjo video nuk synon të friksoj ose të ndaloj udhëtimin, por thjesht të informoj dhe të përgatis udhëtarët. 36, është gjithashtu e rëndësishme të kuptojmë se rreziku është relativ dhe varion nga personi në person, si dhe nga situata në situatë. 37, prandaj është e rëndësishme të bëni hulumtime të mëtejshme dhe të jeni të përgatitur para se të udhëtoni në një vend të ri. 38, kujdesi, parandalimi dhe informimi janë qelësat për të qeni sigurt dhe për të bërë përvojën tuaj të udhëtimit sa më të këndshme. 39, kjo është përfundimi i videos son mbi vendet më të rrezikshme në botë. Shpresojmë që keni mësuar diçka të re dhe do të jeni më të përgatitur për udhëtimet tuaja të ardhshme. 40, faleminderit për vëmendjen tuaj dhe sigurohuni që të udhëtoni në mënyrë të sigurt dhe të përgatitur.